Zdjedit në Amerikë, Trumpi në panikë, ndaloni në mërimin. Joe Biden duke gjithë një më apër shtëpisë së bardë. CNN në projekcionet e tyre vlerësojnë se kandidati demokrat ka fituar Wisconsin dhe Michiganin, duke arritur vlerën e 264 vota zjedhore nga 270 që nevojitëm për të siguruar presidencën. Me gjitha të a i duhet të ndë të fitojnë në vandën dhe Arizonën, ku vion të kryesoj, ndërsa numërimi po i afrojt fundit. Biden dirë për sëriti mesajën e ti gjatë fushatës, së nëse do zgjidhet do të jetë presidenti të gjithë Amerikanëve. Rezultatet për fundimtare të Michiganit dhe në vandës, me shumë gjasta do të numërojnë sot, ndërsa Pensilvania, do të numëroj dhe i të premten në datën 6 nëntorë. Trump është ende në garë, por duhet të të ekaloj Biden në Nevada dhe Arizona dhe të fitoj gjithashtu Gjorgjan, Pensilvanin, ku është në avantaj. Por ndërko që Biden e të sëmpara, Trump duket me shqytësuar se kur, a i ka bërthiri që të ndalojt nëmërimi. Ndërko që ka pasur protesta në disa qytet Amerikane, dërsa rezultatit e zjedhjeve betën të paqarta. Protestuesi e dole në rrug në disa qytete Amerikane të mërkurën, duke bërthiri për një numërim të plot të votave, dërsa grupe më të vogla më e të presidenti Trump umblodhën para qëndrave të numërimit të votave në Michigan dhe Arizona. Policia në New York arestoj 10 njërës të mërkurën brëma, pas të që kishtë të qënë një demonstrat paqësore. Zërtarë thanë se një grupi vogël njërzish, u përpoqën të rëmbenin protestën duke u vënë zjarin plerave dhe duke u përleshu me oficiret e policis. Protestuesit marshuan gjithashtu në Chicago, Los Angeles, Houston dhe San Diego përveçthires për nëmërimin e votave, demonstruesit e gjithashtu pa barazinë e ratësore subjekti i protestave të shumë të në gjithandej, shteteve të bashkuara këtë vit. Demonstratët e ndryshme shpërthyre nësë rezultati i zjedheve të së martës, beti i paqarë dhe presidenti, bëri pretendimet të pambështetura për mashtrim, dërsa republikanët, ngritën pa ditë shumë të zjedhore. Nëse dëshironi të informoheni, bi video tona më të reja, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Paleminderit që e pat video në ton. Mos arroni të shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.